Vjen keq që jemi së bashku për një temë vit pas viti. Po shikoja atë djalin që ishte në vit 4, kujtoj. E ke parë edhe në vit parë. Po shikoja veten time gjithashtu sepse un kam qenë bashkë me Ornelen, gazetaren që kishte çuar në terren. Në vit 4 protestoja pothuajse për të njëjtat gjëra, për kushte. Për një sistem arsimor shëndetësor njësoj si Europa. Megjithatë ju në ato kohë nuk keni qenë përballë dilemës apo kushteve siç Ornela i përmendi pak më parë, qëndrimi detyruar në Shqipëri pas përfundimit të studimeve apo tarife plot për të cilën ende nuk ka një ide se sa mund të jetë. Nxënësi pak më parë tha 6.7 milion lekë të vjetra në vit. Pikërisht pra problemi qëndron që këta të rinj që janë potenciali një vendi, që janë në moshën e tyre më produktive vendosen përballë një shteti që ka dështuar. Pra shteti ka dështuar të krijojë kushtet përmes reformave që kanë ndërmarrë në 10 vitet e fundit, duke quar Universitetin Shqiptar, Universitetin e Tiranës, që është universiteti më i mirë i Shqipërisë, ndodhet në vend fundit. Universiteti i Mjekësisë ku ata studiojnë nuk ndodhet as pak në renditje. Dhe rrjedhimisht në këtë kusht ata kanë të drejtën më normale, më njerëzore që të kërkojnë pritës se nuk mund të mbash mua me potencialin që un kam, të të binden ty dhe të futem në kupucën tënde. Dhe pikërisht këtë kërkojnë ata. Po nga ana tjetër, të flasim për shifra 6-7 milion lek, kosto, të shtetit, dhe të mos vi pedagogu në mësim, dhe të kesh me libra të vjetër, dhe me një profesorat pa përgatitur, kjo është absurde. Të shkosh në universitetet private sot, pavarësisht se nga niveli akademik janë poshtë, më poshtë se universitetet publike, infrastruktura ekziston.